Jetë fillin e ri, dhe të ka fillu. Deri shumë ju falenderoj shumë për partneritetin dhe kontributin e juj për informimin ma objektiv, ma profesional të mund shumë. Unë aktualisht ju vetë për shini jem zbashku, s'ka nevoj as me prezentu për arsye nga personalitetet tona më të shquara, tjetës publike, mediale, o dhe politike, nuk ka veprim i mirë, i liri son, çlirimit, shtetë ndërtimit, e cili ka ndodhur mos me qenë prezent profesion, ky personalitet, cili nga dita sosme do t'i bashkangjitet Partisë Demokratike të Kosovës dhe konceptit fillimit të ri, si zoti Faleminderit kryetar për nëse ardhjen, jam i nderuar sot që jam me ju. Unë do t'ja lexoj një deklaratë shkurtër, por besoj që nuk jam mërzit shumë. Vendimi im për të mbetur në politikë ka qenë i vështirë. Politika në Kosovë sot është vendi më i keq i mundshëm për të qenë. Në këtë politikë gjithçka dhe çdo kush i nështrohet degradimit dhe devalvimit. Mbase askush nuk ka fjalë të mira për ne si politikanë. Dhe në masë të madhe ata kanë të drejtë. Vendimi për të hyrë në politikë, atë në dhimbjen e vitit 1989, për mua dhe për paksuesit e tjerë të brezit tim, të cilët të munduam të kontribuojnë në dhënien e themeleve të demokracisë dhe lëvizjes për pavarësi, ka qenë gjithashtu i rëndë. Megjithatë, atëherë kemi ditur që marrja jo me politikë është obligim ndaj qytetarëve të Kosovës dhe ndaj asnjëu që kërkon të lirë. Kohrat kanë ndryshuar për të gjithë ne. Në vitin 1999 Kosova u bë e lirë dhe ne të gjithë fituam një fillim të ri, si popull, si vend. Në vitin 2008 Kosova u bë shtet dhe ne merituam një fillim që kishim synuar në shekuj. Megjithatë, ne e dim që sot nuk kemi pse të mburemi si politikë. Dëshpërimi dhe zhgënjimi janë kategoritë më reale në përshkrimin e situatës në Kosovë. Ky vend, qytetarët e tij, duan që Kosova të ndryshojë, që shteti i Kosovës të ofrojë siguri për të gjithë, rend dhe ligj për të gjithë, zhvillim ekonomik për të gjithë, perspektivë evropiane për të gjithë. Prandaj, fillimi i ri nuk është një parullë politike, nuk është moto në një flamur partijak, mbi të gjitha, fillimi i ri është kategori ekzistenciale për të gjithë ne, është thelbi i politikës së re në Kosovë. Do të përpiqem me aq dije, përvojë dhe përgjegjësi që kam të kontribuoj prej sot e tutje si pjesë e Partisë Demokratike të Kosovës në mëkëmbjen e shtetit të Kosovës. Ju falenderoj. Falenderit shumë. Falenderit shumë. Unë jam jashtëzakonisht i nderuar që nga sot jemi bashkarisht në një koncept i cili i duhet Kosovës, në një koncept të fillimit të ri për Kosovën, për një Kosovë të re me leadership vizionar që merr përgjegjësi. Jam shumë i entuziazmuar me bashkangjitjen e mira bashkëqytetarëve në konceptin e fillimit të ri. Për krajen e sinqert gjithë anëkënd Kosovës. Ne kemi nevojë si Kosovë, zotëri Shala, vetëm e theksoj. Politika dhe politikanët nuk duhet i sjellin probleme qytetarëve. Nuk duhet i krijojnë probleme qytetarëve, ata duhet i sjellin problemet e qytetarëve. Kjo është koncepti si bazament i fillimit të ri. Një Kosovë zhvilluar ekonomikisht, një Kosovë industriale, një Kosovë me bujqësi intenzive, një Kosovë ku gratë, mirë të veçantë, po e ripërsëris, gratë të rinjt kanë shansin e barabartë
të marrë përgjithësi, për të veshur me petkën e përgjithësisë për të arritur të ndryshojnë jetën e bashkëqytetarëve tanë për të zhvilluar Kosovën tonë, njëtën kohë një fillim i ri, e cili e çon përpara vendin tonë, Kosovën tonë, integrimin të Bashkimit Evropian dhe NATO me vendime vizionare të guximshme dhe pa kompromisa rujtjen e sovranitetit edhe njëjtën kohë në fuqizimin e identitetit të shtetit tonë të pavarur dhe sovran. Zgjedhjet të cilat i kemi aktualisht kanë shtruar një pyetje. Kush do ta udhëheqë Kosovën tonë? Kush do t'jetë lidershipi i Kosovës në të ardhmen për 4 vite? Mes alternativat një koncepti i cili nuk ka vendimarrje, nuk ka vizion, nuk ka guxim dhe përgjegjësi për të shtyrë proceset përpara, dhe një koncepti i cili nuk e nje Kosovën shtet i pavarur dhe sovran, e nje vetëm kur t'i duhet, më vesh me petkon e egos për luftës për pushtet. Ose për ma shumë, ka synim edhe që ta rënoj në tërsi atë që kemi arritur gjithë bashkarisht qytetarët e Republikës sonë, shtetin tonë pavarur dhe sovran. Është koncepti i fillimit të ri, i cili fton edhe njerë gjithë qytetarët e Kosovës, gjithë grupacionet politike, edhe partitë politike cilët nuk ju kanë bashkangjitur ende koalicionit fillimit të ri, besojnë të ky vizion, i cili krijon dhe jep, rrezaton shpresë për të ardhmen, shanset barabarta për gjithë qytetarët tonë, me rend parë dhe mas fuqishëm zhvillim ekonomik. Zhvillim ekonomik parësor në industri, në industrializimin e vendit, bujqësi intenzive, njëjtën kohë me vendimarrje ku gratë dhe të rinj kanë vendin e tyre të merituar, ashtu siç janë në shoqërinë tonë. Falenderoj gjithë për këtë bashkëpunim dhe për partneritet. Fillimi i ri, jeni sigurt se vetëm sa ka filluar, dhe edhe me vendoshmëri do t'jeri përpara për shtetin tonë pavarur sovran, për Kosovën tonë perëndimore, me të cilën ne si qytetarë do t'jemi krenar dhe nuk kemi nevojë të kërkojmë alternativa tjera jashtë atë vlejut tonë, për të rinj tonë, për familjet tona. Suksese, falenderit gjithë, bashkarisht. Falenderit shumë. Falenderit. Fillimi i ri, zbashku me ju. Falenderit shumë.